Plaka, tani, Zoti Kolçaku tha për tërheqen dhe pezullimin e Rusis nga traktati, tha nuk ka ndonjë vlerë reale. Tani, a është vërtet kështu, duhet ta shohim kaq thjesht, apo? Sigurisht që Zoti Kolçaku me eksperiencë të tij si ushtarak, përtash, gjendi sigurisht aty ja bunja 100. Ta skanoi më mirë domethënien e kësaj lëvizje, por unë e shoh në fakt për te lajmeve apo interpretimit të dy fjalimeve të ditës sotme si një nga lajmet më të rëndësishme. Realisht skanova mediat gjermane kryesisht sot dhe më shumë i bëj e hon ose komentoi pikërisht ky vendim i shpallur brenda fjalimit të presidentit Putin, i cili merret si një kërcënim thuajse fundor. Kemi reagimin e shefit të NATO-s, të kancelarit federal, të presidentit Macron apo liderëve të tjerë madhor, të cilët kuptohet në fokus, pra kanë pikërisht këtë vendim. Kështu që në këtë kontekst i bashkohem këtij shqetësimi të drejtë për mua, por në një plan tjetër sigurisht që ndoshta vlen ajo shpreha asgjë e re nga fronti i perëndimit, që në fakt është titulli i një romani shumë të famshëm, Erich Maria Remarque pas luftës parë. Pra, nëse s'do ishin disa pika të rëndësishme në të dyja fjalimet, si dhe vendimi i shpallur nga Putin brenda fjalimit të tij, pra për tërheqje ose le të them me pezullim, se në fakt është pezullim, sikurse tha dhe Zoti Kolçaku, pra Rusia tenton që edhe diplomatikisht të luajë. E pash edhe nga deklaratat e Kremlinit në krahun tjetër që ne kemi lënë një derë të hapur, pra nuk është tërheqje totale, në mënyrë që të lozi diplomatikisht nesër të lej një derë të hapur për interpretime, por kuptohet që në një sens më të gjerë, ky është një hap shumë i rrezikshëm që e rrezikon në mënyrë direkte të ardhmen e paqes globale. Pikërisht, pra këtë do mund të themi se sistemi i sigurisë botërore i pas luftës së ftohtë me pezullimin e sotëm nga ana e Rusisë ka rënë apo është herët për ta thënë këtë? Në fakt ka rënë. Që me nisjen e agresionit një vit më parë nga Rusia mbi Ukrainë, është thënë disa herë dhe në fakt është e vërtetë se pasojat e atij agresioni tentojnë tani mëtojnë të jenë globale, si kurse e tha në fakt Putin gjatë fjalimit e ve mëre tendencën e ti për t'ja hedhur sigurisht fajin perëndimit, duke thënë që nga një konflikt i destinuar për të qenë lokal, pra si që kishim perceptuar ata, perëndimi bëri që ky të zhvendoset pra në kajen tjetër të kthehet një konflikt global, por ne s'do ta lejojmë. Nuk do ta lejojmë, okay. Sot. Në aspektin tjetër pastaj them që çdo gjë është në vazhdim e retorikës të stilit Putin Medvedev, pra që ne e njohim tashmë prej vitesh, ndërkohë në krahun tjetër edhe perëndimi në fakt me ca ndryshime të vogla është thjesht në vazhdim e synimeve apo edhe deklaratave që ka bërë përgjatë gjithë kësaj kohe që nga fillimi i konfliktit. Okej, ndërkohë